A duhet t'i fusni fasulet në ujë përpara gatimit? Eksperti jep përgjigjen që do ju çudis. Shumica e njerëzve fillimisht I lajnë fasulet në ujë përpara se t'i gatuajnë. Megjithatë, nëse nuk e bëni këtë, mjekët paralajmërojnë se po bëni një gabim vërtet të madh. Edhe pse arrat, farat, drithrat janë ushqime të shëndetshme, për shkak të acidit fitik, ato mund të jenë shumë të dëmshme për organizmin e njeriut. Ky acid lidhet gjithashtu edhe me rëndësinë të elementeve të bakrit, magnezit, jodit, hekurit dhe zinkut, për shkak të cilave ato ekskretohen nga trupi përpara se të arrijnë të kursejnë ndonjë përfitim të tyre. Acidi fitik është një nga shkaqet më të zakonshme të anemisë nga mungesa e hekurit te vegetarianët. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë (OBSH), thot endokrinologja Zura Pavlova. Por cilat janë ushqimet të pasura me acidin fitik? Pavlova thekson se tërshëra, orizi, gruri, të gjitha drithrat, fasulet, thjerrzat, kikirikët, bizelet, soja kanë në përmbajtje të tyre element të lartë të acidit fitik, si dhe arrat, lajthit, bajamet dhe arrorët e ndryshëm gjithashtu janë të pasur me të. Një sasi e madhe e acidit fitik gjendet gjithashtu edhe te farat e lulediellit, lulkuqes, lirit, kungujve, farave të susamit. Të gjitha këto ushqime përmbajnë një numër të lartë të lëndëve ushqyese për të cilat organizmi e ka shumë të nevojshme, gjithashtu edhe në lehtësimin e aktiviteteve tuaja ditore. Ekspertët këshillojnë që, nëse I zjeni fasulet përpara se ta bëni këtë hap, duhet I mbani në ujë në mënyrë që të largoni të gjitha këto mbetje të acidit fitik. Të gjitha këto ushqime përmbajnë një numër të madh të lëndëve ushqyese të cilat organizmi I ka të nevojshme, përfshirë fibra të cilat nuk do ju bëjnë të hiqni dorë prej tyre, citon Pavlova. Ajo citon se, për të larguar acidin fitik nga ushqimet tuaja, duhet I përdorni ato në këtë mënyrë, të bëni trajtim termik, të zhysni ato në ujë, të zhysni në hir ose t'i kombinoni zhytje pastaj ngrohje. Disa avantazhe I vetëm I metodës së zhytjes është se kërkon një kohë të gjatë. Për shembull, orizi kaf duhet të lihet në ujë 12 orë, tërshëra 10 deri në 12 orë, orizi I bardhë për 9 orë, gjithashtu edhe fasulet 6 deri në 12 orë. Për rezultate më të mira mund të shtoni pak uthull ose lëng limoni, ose edhe mund t'i gatuani ato në mënyrën tuaj të preferuar. Fasulet janë të pasura plot me elemente të fibrës, proteina dhe lëndë ushqyese thelbësore, çka do t'i japin organizmit tuaj një sër përfitimesh unike në mbrojtjen e shëndetjet dhe lehtësimin e komplikacioneve të ndryshme ditore. Fibrat janë thelbësore për shëndetin tuaj të zorëve, duke u bërë të keni një tretje më të mirë, me pak fjalë, do të keni një metabolizëm më të shëndetshëm dhe do të keni gjithashtu më pak probleme me shqetësimin e tretjes. Fasulet janë të mira gjithashtu edhe në reduktimin e riskut të problemeve të shëndetit të zemrës. Për sa kohë ato konsumohen me kujdes dhe brenda normës së lejuar, përfitimet që do t'i japin organizmit tuaj do ta bëjnë atë një prej produkteve më të pasura ushqyese. Është treguar se një dietë e pasur dhe e mbushur me fibra do të ulë riskun për të pasur komplikacione të ndryshme të shëndetit tuaj të zemrës, të diabetit, madje gjithashtu edhe të goditjeve në tru. Të gjitha këto sëmundje mund të shkurtojnë jetëgjatësinë tonë, citon nutricionisti Alex Glover. Ai thotë se fibra është një faktor I rëndësishëm I ruajtjes së diversitetit të mikroorganizmave të zorëve, që fasulet janë shumë të përhapura me këto lëndë ushqyese, çka do t'i japin rezultate mjaft të mira në mbrojtjen e organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve tuaja ditore. Ekspertët thonë se fasulet janë një zgjedhje shumë e mirë ushqyese në dietën tuaj, sidomos nëse doni të reduktoni kilogramet e tepërt. Nutricionisti zbulon se fasulet ju ngopin më shpejt falë sasive të mëdha të fibrave dhe proteinave, duke na penguar të ham ushqime të ëmbla ose me kalori të larta gjatë gjithë ditës. Fasulet janë një ndihmë shumë e mirë e imunitetit dhe mund të lehtësojnë gjithashtu edhe komplikacionet e tij.
Nëse shtoni fasule në dietën tuaj, imuniteti është i pari që do të përfitojë. Një nga mineralet që gjenden te fasulet është zinku, i cili është thelbësor për sistemin tuaj imunitar, sepse ndikon në mënyrë të rregullt në qelizat tuaja duke i mbrojtur ato kundër infeksioneve dhe gjithashtu komplikacioneve të ndryshme ditore, duke mbajtur larg gjithashtu inflamacionet. Nutricionistët theksojnë se, nëse nuk keni mjaftueshëm zink në organizmin tuaj, jeni më të prirur që të pësoni ftohje ose komplikacione të ndryshme ditore. Ekspertët thonë se fasulet të konsumuara brenda normës lejuar mund t'japin rezultate fantastike për organizmin. Fasulja dallon shumë nga artikujt e tjerë dhe kërkon një përgatitje paraprake. Para se të filloni të përgatisni fasulet, nevojiten shtesa të caktuara që të qëndrojnë në një tenxhere plot me ujë gjatë natës për t'u bëmyer dhe për t'u zbutur, gjë që goxha mund të lehtësojë edhe punën tuaj të stomakut dhe gjithashtu të lehtësojë komplikacionet e tij. Ndjekja e kësaj teknike vazhdimisht mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë lehtësuese në dobi të organizmit dhe të rrisë gjithashtu edhe përfitimet të shëndetit tuaj. Dhe kur të ketë kaluar kjo natë e bujshme që gjatë natës të keni qëndruar fasulet në ujë, filloni përgatitjen e tyre pa u ndalur. Derdhni ujin në të cilën ka qëndruar fasulja, hidhni ujë tjetër dhe fasulet i kaloni në nxehtësi. Kur uji të vlojë, prisni deri në 10-15 minuta dhe sërish e derdhni ujin dhe hidhni ujë tjetër atëherë dhe vendosni të vlojë sërish. Kjo procedurë është goxha e lodhshme, mirë po, në shumicën e rasteve do t'i japë rezultate paraprake, të cilat mund të lehtësojnë gjithashtu edhe komplikacionet e organizmit, sidomos tretja e vështirë, dhe do ta bëjë stomakun të mos fryhet. Kur pas vlimit të tretë të keni vendosur që është e mjaftueshme, atëherë mund të merrni 1 ose 2 qep, varësisht sa është përgatitja e fasules. E fërgoni atë më pas në një tenxhere të posaçme dhe hidhni atë në enën me fasule. Sipas dëshirës mund të shtoni mish të thatë, brinj ose edhe prosciutto. Kështu do t'i jepni një shije më unike gatesave tuaja me fasule. Në të gjitha këto shtoni edhe më shumë ujë, varësisht nga sa doni që fasulet t'jenë të holla në formë çorbe ose fasulet t'jenë më të trasha edhe në formë gjelle. Për shkak të shijes së mirë mund të hidhni edhe speca të plotë djegës ose edhe karrotë të grirë në rende. Kështu mund të shtoni edhe një pjekje të lehtë të fasuleve në furrë. Do t'i jepni atyre një shije unike dhe do të merrni përfitimet më të mira të shëndetit. Fasulet ofrojnë një gamë të gjerë të përfitimeve shëndetësore, ku sipas ekspertëve në këtë video do të rendisim disa nga vlerat më të mira që fasulet do t'i japin në shëndetin tuaj për sa kohë i konsumoni brenda normës së lejuar. Fasulet janë të pasura me element të mirë të proteinës. Fasulet janë një nga burimet më të mira të proteinave me bazë bimore. Kjo bime bën ato shumë ushqyese dhe të vlefshme për vegetarianët gjithashtu dhe veganët, si dhe një opsion të qëndrueshëm të marrjes së duhur të elementeve të proteinës në dietën tuaj. Fasulet janë një ndihmë shumë e mirë e organizmit pasi janë të pasur gjithashtu edhe me nivele shumë të mira të fibrave. Fasulet përmbajnë fibra të tretshme të cilat ndihmojnë në tretjen, rregullimin e sheqerit në trup, gjithashtu edhe lehtësimin e komplikacioneve të kolesterolit. Fibrat janë një aleate shumë e mirë e organizmit në betejën kundër këtyre komplikacioneve dhe mund t'i japin rezultate më të mira në mbrojtjen e shëndetit tuaj. Fasulet gjithashtu janë të pasura me element të mirë të vitaminave, mineraleve, gjithashtu edhe esencialeve të ndryshëm të cilët trupi i ka të nevojshme. Fasulet janë të pasur me elemente të mirë të folatit, magnezit, kaliumit, hekurit, edhe folati është thelbësor për qelizat e gjakut, veçanërisht edhe gjatë shtatzanisë, ndërsa magnezi dhe kaliumi ndihmojnë gjithashtu në mbrojtjen tuaj të shëndetit të zemrës dhe lehtësojnë edhe komplikacionet të organizmit. Për sa kohë ato konsumohen me kujdes dhe brenda normës lejuar, përfitimet e tyre do t'jenë vërtet mbreslënse. Vëmendje, ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.